gjithata bi ton kanë mbetur pa një vend pune. Gjithata të cilet edhe kanë një vend pune vazhdojnë të kërcnohen për çdo ditë në vendin e tyre të punës. Kemi arritur në situatë që për kontributin që familja e jep për një fëmijë vetëm për ta shkolluar, duhet t'i falenderohemi partisë. Jo të nderuar qytetar, jo t'i falenderohemi, por duhet t'i dënojmë, sepse ata në qofë se punësuan një, gjithë antarët e tjerë të familjes i kanë lënë pa punësuar, kështu që për këtë duhet ndëshkuar. Dhe kur e them fjalën ndëshkim, nuk e kam për t'i ndëshkuar për t'u hakmarë, po për kuptimin që t'ju hakmerimi me votë që të bëjmë kahje ndryshe. Ne jemi në një udhkriq, këto nuk janë vetëm zgjedhje lokale. Unë e di që ata mundohen që ta minimizojnë rëndësinë e këtyre zgjedhjeve. Mirpo këto janë shumë më shumë se sa zgjedhje lokale. Kjo që ndodh realisht, a është e mundur me këtë centralizim të pushteti qendror të buxhetit, ku qytetarët nuk arrin të marrin pjesën apo hisën që ju takon, a mundet kështu të vazhdojmë ne shqiptar, si shqiptar dhe të vazhdojmë të kënaqemi me copa rrugësh, me arnime apo asfalte pjesëza të caktuara, me pjesë të dritareve, dyerve të shkollave, e nga ana tjetër atë janë shku 5.5 milion euro një shkollë ndërtohet. Ky është e dallimi, ne nuk naqemi me kaq. Ne mendojmë se na takon barazi në buxhetin e shtetit, sepse një nga lidhjet më të rëndësishme të qytetarit me shtetin është pikrisht lidhja financiare që ka me shtetin. Po ashtu, edhe tatimi personal që vetëm 3% kthehet në nivel lokal kanë bërë që komunat tona të mbeten të mvarura financiarisht nga niveli qendror. Komuna e Zhelinës konkretisht gjerë në 93% është e varur nga niveli qendror. Me politika të këtilla që do lavdrohemi me punë shumë të vogla, unë nuk mund them se mund ne të jemi të kënaqur. Tani pasi e bëm ligjin për shtetësi, tek i cili keni hise dhe ju shumë të nderuar banor, sepse ju i that po këtij koalicioni, dhe sot ata qytetar munden që të kenë shtetësin, një gjë elementare e cila ju mundson spaku të mund të trajtohen në spitale, spaku të munden të kenë lidhjen juridike që i duhet qytetarit për t'i realizu të drejtat e veta sociale, ekonomike e kështu me radhë. E tani që e bëm këtë, kur të gjithë ishin skeptik, dhe ne e bëm atë që 20 vite se kishin bërë dhe i kishin lënë qytetarët në këtë gjendje, ne e bëm nga pozita e të qenurit në opozit. Me gjitha të, ne në vazhdim pasi të kalojnë zgjedhjet lokale, jemi në përfundime sipër të pregaditjes së ligjit i cili thiret ligj për përfaqësim të drejtë dhe të barabartë. Vetëm ashtu shqiptarët mund ta marrin hisën në buxhetin e shtetit. Dhe unë ju kisha lutur juve që ta bëni këtë analizë para se të vendosni se pse do votoni apo kë do mbështetni me 17 tetor. Ja të fillojmë, që ndihmoj edhe unë me një analizë timen. Ja do fillojmë me ata që për 20 vite i kemi pasur në pushtet. Çka ka ndodhur realisht? Asgjë nga ajo kombëtarja që u fillua në 2001-shin për të arritur gjerë në këtë nivel që edhe ngjyrën e ndruan. Po ama kanë harruar që ngjyra e zez dhe të zeza që ata ja bën këti populli, kësa i rinie, këtyre nanave, babalarve që ju deshtën, fëmijët e tyre që ju shpërngulen dhe t'ja falin botës, nuk i mbulon asnjë ngjyrë, aq më pak ngjyra gjelbërt. Ata dolën para jush, para një viti ju premtuan kryeministrin shqiptar. Ne ju tham, ju gënjejnë. Sot e kësaj ditë është shumë e qartë që kryeministri nuk u bë, dhe si kur kjo të mos jetë mjaftueshme, ata vazhdojnë të tallen dhe thuan do ta bëjmë tani edhe kryetarin e shtetit shqiptar. E nga ana tjetër, gjithë kjo ka trahur gënjeshtrash politike, në mbetet neve si qytetar dhe si opozit, që ta bëjmë shfaqjen e tyre të vërtetë se çfarë ndodh realisht. Ata nuk do bëjnë kryeministër, ani që thuan do ta bëjmë 100 ditëshin e fundit. Unë ju thash edhe nga kuvendi dhe ju them gjithmonë publikisht, në qovë se për shqiptarët është i mjaftueshëm vetëm 100 ditë kenë kryeministër, shkoni gjithë në opozit dhe ktheuni në 100 ditëshin e fundit bashkë me kryeministrin shqiptarë.